Deputet Kuvendit Kosovës, qeveria e Kosovës nuk ka vizion për zhvillim ekonomik, se lërëm o plan konkret. Qeverisë i intereson vetëm që fondi monetar ndërkombëtar të mos hidhrohet, e dihet që FMN-ja është kollaj të mbahet e kënaqur, përderisa asaj interesojnë vetëm numrat përfundimtar të barazuar dhe jo proceset ekonomike dhe struktura ekonomisë vendit tonë. Me këtë buxhet që kemi para vetës, nuk plotësohen nevojat e qytetarëve, nuk rriten mundësit për qytetarët dhe imponohet shkelja të drejtave të tyre për jetë të dënjitetshme. Edhe kur flasim për buxhetin, edhe kur e shpenzojnë atë, kjo qeveri me këtë kryeministër e këta ministra nuk flasin si për një pasuri të shtetit që ju shërben qytetarëve ndërkaq këta e menaxhojnë përkohësisht, por flasin si për një pronë të tyre që të gjithë qytetarët e Republikës i kthen në shërbëtor, argat ose klient. Në këto gati 3 vjet të mandatit të saj, duket qartë se qeveria e Kosovës në fakt paraqet vetëm se administratën e dy çifteve të korporatave të mëdha, Bechtel Enka dhe Limak Çalik. Pas njërës autostrad që synojnë të vazhdojnë me tjetrën në drejtim të Shkupit, dhe pas shqitjes e distribucionit dhe furnizimit të kekut, e me orvatit e vazhdushme për të privatizuar për të kënë, këta duan të zgjerohen si administratë e korporatave që po e prëndësojnë Kosovën dhe po e shprëndësojnë publikun. I kotë pas ka qenë edhe raporti progresit i Komisionit Evropian për vitin 2013, pasi që të gjeturat dhe vërejtit e ti nuk i adreson projekt bugjeti për vitin 2014. Investimet e huaja direkte kanë rënë në nivelin më të ullët prej vitit 2005 në 4,3% të brutoproduktit vendor dhe gjysma e tij shkon në patundshmëri dhe sektorin e ndërtimit, 12% në shërbimet financiare dhe vetëm 13% kanalizohen në prodhim. Deficiti tregtar i Kosovës është 35.1% të brutoproduktit vendor, pra më i lartë se 1/3 e brutoproduktit vendor. Brutoprodukti vendor për kokë banorin Kosovë është sa 1/9 e mesatarës të vendeve të bashkimit evropian. Mjetet e grumbulluara nga TVSH-ja janë mbi dy fishin e atyre nga tatimi mbi korporatat, 47% kundrejt 22%. Edhe me këtë projekt buxhetin e vitit 2014, të hyrat vendore nuk përbëjnë as 40% të hyrave doganore. Raporti i progresit 2013 thekson që buxheti për gjyqësorin për vitin 2012 në Kosovë ishte 0,47% të brutoproduktit vendor. Numri i lëndëve të grumbulluara u rrit nga 218.740 lëndë në pritje në vitin 2012 në 235.000 sosh në vitin 2013. Ndërkohë, shprehja më e përdorur në deklarimet verbale dhe ligjërimin publik të kësaj qeverie është sundimi i ligjit. Krahasuar me buxhetin e vitit 2013, ky tani që kemi para vetës është edhe më i ulët në përqindje sa i përket drejtësisë. Në njërin anë, papunësia në Kosovë është edhe enorme edhe po rritet, ndërkaq në anën tjetër, sipas raportit progresit të Komisionit Evropian për vitin 2013, më shumë se 800 zyrtar publik në Kosovë kanë më shumë se 2 vende pune, e disa prej tyre deri në 5 vende pune. Agjencioni kundër korrupsion ka sugjeruar që zyrtarët të mos lejohen që të kenë më shumë se 1 vend pune. Jo vetëm që kjo nuk u përfill, por ka aqë shumë zyrtarë që vazhdojnë të kenë biznese private ose nuk bëjnë deklarimin të AKK-ja kur marrin postin publik. Gjithë një si pas raportit progresit, gjatë vitit 2012, 2.261 biznese të reja janë regjistruar, kjo rritje prej 20% krahasuar me vitin para prak. Në anën tjetër, 334 biznese janë mbyllur ose 16,7% më shumë se sa në vitin 2011. Pra, më kollaj se përpara një mend hapin bizneset, por më vështirë se përpara ato arrin të rriten, dhe mandej rritet numri e përqindja atyre që falimentojnë. Doktrina e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme është përqendruar te lindja e bizneseve dhe jo te rritja atyre. Prandaj, edhe jeta këtyre bizneseve është edhe vështirë edhe shkurtër. Biznesin në Kosovë konsideron mungesën e qasjes në financa, ndërprerjet e energjisë elektrike, konkurrencën jo fair midis ndërmarrjeve lokale dhe korrupsionin si pengesat kryesore të të bërit biznes. Deputet të Kuvendit Kosovës, gjendja socioekonomike e një shteti nuk ka të bëjë me historinë e popullit, nuk ka të bëjë me kulturën e shoqërisë, nuk ka të bëjë me gjeologjinë e territorit, por mbi të gjitha e para së gjithash ka të bëjë me modelin ekonomik. Se nuk e kanë ndërmend ta zhvillojnë Kosovën, tregojnë aq shumë elemente. Buxheti për Ministrinë e Infrastrukturës është 7 fish më i lartë se sa buxheti për Ministrinë e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural. Tri ministri që mund ta bëjnë dhe përbëjnë shtetin tonë zhvillimor, pra Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria e Bujqësisë, Pylltarisë dhe Zhvillimit Rural,
si dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, marrë së bashku ju ndohen vetëm 4.3% buxhetit. Rritën pagat dhe mëditjet, rritën shpenzimet për mallra dhe shërbime, rritët për 50% huazimi i brendshëm, bie për më shumë se 30% subvencionimi ndërmarrje publike, gjersa për autostrada ndohen 59 herë më shumë se sa për trepqen të cilës nuk i dedikohen as 2 milion euro. Me këtë projekt ligj për buxhetin 2014, Kosova është mall që duhet harxhuar dhe jo ekonomi që duhet zhvilluar. Më tutje, krahasuar me buxhetin e vitit paraprak, në këtë buxhet për vitin 2014 i rritet buxheti zyrës së kryeministrit për gati 1 milion euro dhe agjencionit kosovar të privatizimit për mbi 3 milion euro, kurse i zvoglohet buxheti Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë për më shumë se 1 milion euro, ndërkaq Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik për më shumë se 19 milion euro. Se nuk është në fokus as demokracia dhe as të drejtët e qytetarëve, e dëshmon privilegjimi sërish i zyrës së kryeministrit, buxheti për të cilin është mbi 12 milion euro, ndërsa buxheti për kuvendin e Kosovës është 90 milion euro kur t'i hiqet RTK-ja. Njëkohësisht, vetëm buxheti i kabinetit të kryeministrit, pra jo i zyrës së tij, është sa dy fishi i buxhetit për institucionin e avokatit popullit. Për fund të buxheti parapar për Ministrinë e Punëve të Jashtme, pagat dhe mëditjet rriten për 32.3%, përderisa numri i të punësuarve aty mbetet i pandryshuar, 272. Shpenzimet për vetura më shumë se dyfishohen për administrat nga 100.000 euro në 210.000 euro, kurse për ambasada nga 120.000 në 250.000 euro. Pas 88.000 eurove në këtë vitë, janë parapar edhe 50.000 euro të tjera për makina fotokopiuse në administrat, si dhe 60.000 të tjera në për ambasada. Makinat fotokopiuese këtu ngjajnë si bim një vjeqare. Nuk sqarohet se çka nënkuptohet me pajisjet të tjera, furnizimi me të cilat në ambasada do të 10 fishohet nga 15.000 në 150.000 euro e të tjera e të tjera. Me këso buxheti, qeveria sërish rreshtohet në regjistrin e problemeve të Kosovës e jo të zgjidhjeve për Kosovën. Kur kemi qeveri të pa drejt dhe të pa dobishme, atëherë gjithsesi kundërshtimi i saj nga kuvendi është edhe i drejt edhe i dobishëm. Prandaj, ju bëj thirrje që ky buxhet i propozuar për vitin 2014 të mos votohet dhe të mos kalojë në kuvendin e Republikës Kosovës. Faleminderit.